Përshëndetje nga Beekeeper TV. Atëherë, sot së bashku do bëjmë zëvendësimin e zgjojeve. Për shkak se gjatë sezonit dimror zgjohet marrin lagështi, dhe lagështia është një ndër elementet kryesor që nuk e lejon bletën që të zmadhojnë ose mbretëreshën që të rrisin ose zmadhojnë mbretërinë e saj, që të bëhet sa më fuqishme edhe të ketë sa më shumë prodhim për gjatë sezonit veror. Atëherë, siç e shohim, ky është zgjoja aktual. Mund ta shihni dhe se çfarë ka ndodhur në këtë zgjuar dhe lagështinë që ka ky zgjuar. Siç e shihni, mbretëria ka pasur shumë dështime për shkak të lagështisë, sepse siç e dim, mbretëria ose kosherja ka nevojë për një temperaturë konstante për të mbijetuar gjatë sezonit dimror. Duke qenë se temperaturat nuk kanë qenë të përshtatshme gjatë sezonit dimror, kemi dhe humbje, siç kemi në këtë rast, ose më saktë dështim, siç quhet nga letëricit, për shkak të lagështisë. Dhe ne, duke qenë se kemi vënë re këtë gjë, do bëjmë urgjentisht zëvendësimin e kornizave ose zgjojit ose bletës nga zgjoja aktual, që është plot lagështi, me zgjojin e ri, që siç mund ta shihni, është i pastruar dhe nuk ka lagështi. Fillojmë tani, bëjmë zëvendësimin e kornizave. E rëndësishme është që gjatë zëvendësimit të kornizave të gjendet mbretëresha si fillim, edhe pastaj të punohet me lehtësi, sepse në momentin që ne gjejmë mbretëreshën mund të punojmë me lehtësi. Të bëjmë zëvendësimin e kornizave nga zgjoj që ka lagështi tek zgjoj i ri. Siç mund ta shihni, zgjojin e ri e kemi vendosur pak më mbrapa për arsye se nëse do ta vendosni para zgjojit të ri të aktualit, ekziston mundësia që bleta të acarohet. Ne nuk e duam këtë gjë. Duhet pasur parasysh që zëvendësimi i zgjojeve duhet të bëhet në temperatura të ngrohta, pasi mund të ftohen larvat ose pjelljet gjatë zëvendësimit të zgjojeve dhe mund të kemi dhe dështime. Zëvendësimi i zgjojeve ose ndërrimi i zgjojeve është puna ose procesi i parë që duhet të bëhet mbas sezonit dimror, pasi është mërësisht e nevojshme, sidomos në vende ku ka lagështi. Si që shohim dhe një herë, lagështinë që ka ky zgjuar. Shohim dhe mbretëreshën, e cila vazhdon punën e saj. Tani, duke qenë se pa mbretëreshën, mund të punojmë më me lehtësi me bletën ose me kornizat e mbetura. Marrim dhe dy kornizat e fundit.
Tani le ta shohim bashk se çfarë sjell lagështia tek bletët. Siç mund ta shihni, në këtë mbretëri kemi pas dhe dështime për shkak të lagështisë. Sistemojmë bletën tek zgjoji i ri edhe marrim zgjojin aktual edhe vendosim para drejtimit që ka pas bleta, që bleta të mos humbasin drejtimin e mbretërisë. Gjithashtu dhe bletët që janë në zgjojin aktual të gjejnë drejtimin për të vajtur tek zgjoji i ri ose i ndruar. Vendosim dhe ndihmesën ose udhëzuesin e bletës për mbretëri. Vendosim dhe kapakun. Edhe në këtë mënyrë ne e kemi ndihmuar këtë blet që të bëhet më fuqishme përgjatë sezonit veror edhe të krijojnë mbretërinë e saj për të realizuar prodhimin që ne duam të marrim nga ky zgjuar. E theksoj, është shumë e rëndësishme të bëhet zvendësimi i zgjojeve nga dalja e sezonit dimror në atë pranveror. Pasi normalisht çdo zgjua mban atë lagështinë e tij nga sezoni dimror. Faleminderit.